Mirëmbrëma zonja dhe zotri, mirë se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Channel One. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak Anastas Angjeli, deputeti i Partisë Socialiste, do t'i diftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klara Dervishi. Do të nisim menjëherë me materialin e parë. Siria dhe programi bërthamor i Iranit ishin dy pikat kryesore ku presidenti amerikan Barack Obama u fokusua gjatë fjalimit të tij në asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Lidhur me Sirin, Obama ripërsëriti qëndrimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për përdorimin në armëve kimike. Siria dhe programi bërthamor i Iranit ishin dy pikat kryesore ku presidenti amerikan Barack Obama u fokusua gjatë fjalimit të tij në asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Lidhur me Sirin, Obama ripërsëriti dyshimin për përdorimin e armëve kimike, ndërkohë që theksoi angazhimin e Shteteve të Bashkuara për të ndaluar këto armë që janë në shkelje të hapur me rregullat ndërkombëtare. Kriza siriane dëmton të gjitha kombet. Sot ka dëshmi se në Siri janë përdorur armë kimike. Këto raketa u lëshuan nga një lagje e kontrolluar nga regjimi dhe ra në lagjet e opozitës. Kjo është një fyrje për arsye në njeriut dhe legitimitetin e këti institucioni. Nëse do të besojmë se dikush tjetër fshihet pas këtyre sulmeve, ne kërkojmë që të ndalet përdorimi armëve kimike dhe jemi të angazhuar të ndërmarim të gjitha masat e nevojshme për këtë. Obama preku edhe çështjen e programit bërthamor iranian duke deklaruar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të gatshme të nisin bisedimet me Teheranin për programin e tij dhe se mirëpret transparencën e Republikës Islamike në lidhje me këtë çështje. Nëse zgjidhet çështja bërthamore, kjo mund të çojë në përmirësimin e marrëdhënieve me Iranin. Shtetet e Bashkuara para pëlqejnë që çështja të zgjidhet në mënyrë paqësore, por fjalët për pajtim duhet të shoqërohen me veprime të verifikueshme. Presidenti amerikan tha se Washingtoni është i gatshëm të punojë me Iranin, jo vetëm për programin e tij bërthamor, por edhe për zhvillimin e popullit iranian. Asambleja e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara ka nisur gjatë ditës së martë punimet në selinë e kësaj organizate në New York. Sekretari përgjithshëm i OKB-s Ban Ki-moon ishte i pari që ju drejtua sesionit të 68 të këtij forumi, i cili do të vazhdojë deri në datën 1 tetor. Dy kryeministrat e Shqipërisë dhe të Kosovës, përkatësisht Edi Rama dhe Hashim Thaçi, janë takuar sot gjatë vizitës që ata po zhvillojnë në New York. Sipas deklaratës së përbashkët përshtyp, në këtë takim pune u diskutua për shumë çështje të interesit të përbashkët për të dy vendet, veçanërisht për agjendën e integrimit në Bashkimin Evropian dhe rritjen e numrit të njohjeve të Kosovës. Po në New York, kryeministri Edi Rama është takuar me ish-sekretaren e shtetit Hillary Clinton dhe me ish-presidentin amerikan Bill Clinton. Lajmi është bërë i ditur nga vetë kryeministri Rama në faqen e tij në Twitter, duke i quajtur miq të Shqipërisë. Rama shkruan: "Mëngjes i bukur në New York. Bisedë ngrohtë me sekretaren Clinton, takim emocionues me presidentin Clinton, dy miq të mëdhenj të Shqipërisë." Ministri i Drejtësisë Nasip Naço gjatë një takimi me ambasadorin e Bashkimit Evropian Ettore Sekui tha se lufta kundër korrupsionit do të jetë parësore për institucionin që ai përfaqëson. Ambasadori nga ana e tij njoftoi edhe për një paketë projektesh me vlerë disa milion euro që Bashkimi Evropian ka në plan të zbatojë në Shqipëri sa i takon fushës së drejtësisë. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço gjatë një takimi që pati me ambasadorin e Bashkimit Evropian Ettore Sekui tha se lufta kundër korrupsionit do të jetë parësore për institucionin që ai përfaqëson dhe se rastet e korrupsionit do të gjykohen në gjykatën e krimeve të rënda. Duke vlerësuar kontributin e Bashkimit Evropian në këtë fushë, ministri Naço bëri me dije se po përgatitet një paket antikorrupsion e cila do të ketë në fokus luftën kundër korrupsionit. Informova ambasadorin për ato reforma që ne mendojmë dhe do bëjmë shumë shpejt. Do vazhdojmë dhe do paraqisim një paket antikorrupsion që ka të bëjë me luftën antikorrupsion, me ndryshimet që do bëhen në kodin e procedurës penale, ndryshime këto për ta konsideruar korrupsionin një nga veprat më të rënda që parashikon kodi penal. Ndër të tjera, ministri u ndal edhe në reformën në të gjitha hallkat e gjyqësorit, duke thënë se nuk do të bëhen më deklarata paramedjave, por me një staf të kualifikuar. Nga ana e tij, ambasadori Ettore Sekui tha se lufta kundër korrupsionit është një ndër kushtet kryesore për antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Reforma në drejtësi dhe pikrisht pra lufta kundër korrupsionit janë pikrisht mjetet e duhura për të ecur përpara Shqipëria në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. Theksova më tej mbështetjen e Bashkimit Evropian për Shqipërinë në rrugtimin e saj pra drejt integrimit në BE.
Ambasadori njoftoi edhe për një paketë projektesh me vlerë disa milion euro që Bashkimi Evropian ka në plan që të zbatojë në Shqipëri, sa i takon fushës së drejtësisë. Marrëdhëniet e tensionuara mes Partisë Socialiste dhe Partisë së Bashkimit për të drejtat e njeriut nuk kanë qenë jashtë vëmendjes së medias greke, të cilat kanë kërkuar edhe informacion mbi përfaqësimin e kësaj pakice në kabinet. Po si nën kryetarit të parlamentit duket se nuk ka mjaftuar për të sqaruar mungesën në kabinet të përfaqësuesve të Bashkimit për të drejtat e njeriut. Përfaqësimi i Partisë së Bashkimit për të drejtat e njeriut në kabinetin qeveritar duket se ka rënë në sy jo vetëm të opinionit politik grek, por dhe të mediave të këtij vendi. Rreth kësaj çështje kryeministri Rama, i cili ndodhet në New York për të marrë pjesë në punimet e asamblesë së përgjithshme parlamentare të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, është pyetur nga mediat greke. Duke i referuar faktit ku për herë të parë që pas rënjes së komunizmit në Shqipëri, minoriteti grek nuk është i përfaqësuar në qeveri, kryeministri i Shqipërisë ka siguruar se Partia e Bashkimit për të Drejtat e Njeriut mbetet një prej partnerëve strategjik të Partisë Socialiste. Rama ka shprehur besimin se kreu kësaj partie, Vangel Dule, ka pjekurin dhe përvojën e duhur për të kontribuar në menaxhimin e punës e parlamentit në postin e zëvendës kryetarit të kuvendit shqiptar. Raportet mes Partisë Socialiste dhe Partisë Bashkimit për të Drejtat e Njeriut, dy parti këto aleate, gjatë zgjedhjeve të 23 qershorit, patën jo pak plasjearritje, pasi kryeministri Rama nuk përfshiu në kabinetin qeveritar ministra nga kjo forcë politike. Reagimi PPD-njës nuk vënoi. Deputeti Vangel Dule, i cili është kryetari i Partisë së Bashkimit për të Drejtat e Njeriut, nuk mori pjesë në seancën e votbesimit të qeverisë. Pavarësisht këtyre zhvillimeve, kryeministri Rama gjatë intervistës në fjalë për median greke e ka cilësuar Greqinë një partner strategjik që mund të luajë rolin e përshpejtuesit në udhëtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Rama shprehu bindjen se në dhjetor të këtij viti Shqipëria do të marrë statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian dhe më pas do të vazhdojë të hedhë hapat për antarësimin e plot. Në këtë kontekst, një partner strategjik dhe një vend fshinjë si Greqia mund të luajë një rol kyç në përshpejtimin e udhëtimit të Shqipërisë për në destinacionin përfundimtar në Bashkimin Evropian, deklaroi kryeministri. Ai nënvizoi bindjen e tij se marrëdhëniet mes dy vendeve do të shënojnë një bashkëpunim të ngushtë në interes të secilit prej tyre. Qeveria jone konsideron Greqinë një vend mik ku punon një numër i madh shqiptarësh nga viti 90, tha Rama, duke ripërsëritur se politika e jashtme e Shqipërisë e qeverisë shqiptare mbështetet në parimin zero probleme me fshinjet. Seanca e radhës duket se do t'i jap formën e plot parlamentit ka qenë kryetari parlamentit Ilir Meta që ka deklaruar në përfundim të mbledhjes së kryetarëve vetëm pak çast më parë dorëzimin e plot të propozimeve për konstituimin e komisioneve dhe grupeve parlamentare. Kemi rënë dakord që seanca e radhës të zhvillohet të ditën e njëjtë, para dite, dhe natyrisht që me konsensus kemi rënë dakord edhe për rendin e ditës, i cili në thelb ka të bëjë me konstituimin e komisioneve të përhershme të kuvendit, me drejtimin e tyre, me përbërjen e tyre, në përputhje dhe me rregullore dhe njëkohësisht me përbërjen e sekretariateve dhe të delegacioneve të përhershme të Kuvendit të Shqipërisë. Emma Bonino, ministri e jashtëm italiane, do të vizitojë Tiranën në datën 9 tetor. Kjo është vizita e parë e një ministri të jashtëm pas konstituimit të qeverisë Rama. Emma Bonino, ministria e jashtëm italiane, do të vizitojë Tiranën në datën 9 tetor. Kjo është konfirmuar nga zëvendës ministre e jashtëm italiane Marta Dasu gjatë një takimi me ministren e integrimit evropian Klajda Gjosha. Bonino do të vizitojë Shqipërinë për herë të parë, por kjo vizitë gjithashtu është e para e një ministre të jashtëm italiane që zhvillohet pak ditë pas krijimit të një qeverie. Ndërkohë në takimin dypalësh me Marta Dasu, Gjosha garantoi diplomaten italiane se qeveria e re e kryeministrit Edi Rama do të bëjë të gjitha përpjekjet që të kthejë ëndrrën e të gjithë shqiptarëve ato të integrimit në Bashkimin Evropian. Takimi u fokusua edhe tek rëndësia që ka për të dy vendet e gazsjellësit transadriatik TAP për nxitjen e investimeve të ndërsjellta dhe të punësimit. Ndër të tjera, gjatë takimeve zyrtare Gjosha u takua edhe me ministrin italian të kohezionit territorial Carlo Trigala, ku gjatë bisedës nxorën pika të bashkëpunimit territorial mes Shqipërisë dhe Italisë, kjo në kuadër të programeve të financuara nga Bashkimi Evropian. Dhoma e tregtisë i ka kërkuar sot kryeministrit Rama që të mbajë premtimet e bëra në fushat. Nikolini Ja ka kërkoi amnisti të plot në mënyrë që biznesi të përballojë krizën ku ndodhet.
Biznesi i kërkon qeverisë së re që të analizojë sa më parë problemet dhe të mbajë premtimet e dhëna. Kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë së Tiranës, Nikolin Jaka, deklaroi se disa ndër problemet më emergjente të biznesit janë kreditimi dhe informaliteti. Sipas Jakës, qeverisë së re do t'i kërkohen taksa të ulta për korporatat. Taksa 10% është e lartë. Pra ne duhet mendojmë që të kemi taksën më të ulët të rajonit dhe duhet mendojmë që të kemi iniciativat me përjashtime tatimore më të mëdha se sa vendet rajonit. Është shumë e rëndësishme të kemi një strategji të qartë për sistemin e kreditëve qia, që është një krizë e thellë që ka kapë sipërmarrjen shqiptare. Në mendje kemi parë dhe vazhdojmë të shohim problemin e informalitetit. Pra Shqipëria akoma rrëdhet në shifra të frikshme të informalitetit, dhe kjo është një dëm i madh jo vetëm për buxhetin, jo vetëm për qeverin, por është një dëm i madh edhe për sipërmarrjen e ndershme. Kryetari i dhomës së tregtisë dhe industrisë kërkoi që të realizohet një amnisti e plot në mënyrë që të vijë në ndihmë biznesit në këtë kohë krize. Një ligj i plot për amnistin fiskale ku i vë palët në të drejtat barabarta, por negocimi duke zëruar dhe situatat financiare dhe bilancet e tyre dhe duke vazhduar me një rrugë të re të sigurt dhe një partneritet të sigurt. Nga ana tjetër, e shohim me shumë Përfaqësuesit e biznesit shqiptar kërkuan ndër të tjera mbajtje në një tryezje të përbashkët me të gjitha grupet e interesit, ku të diskutohen dhe të merren vendimet më të mira. Tregu i karburanteve në vend ka vite që ballafaqohet me probleme dhe fenomene negative që rëndojnë mbi xhepat e konsumatorëve shqiptarë. Specialistët shprehen se tregu i importit dhe shitjeve me shumicë dhe pakicë janë në trysninë e situatës monopol që përfaqësohet nga përqendrimi i disa operatorëve me fuqi të ndjeshme në tregun shqiptar. Tregu i karburantëve në vend ka vite që ballafaqohet me probleme dhe fenomene negative që rëndojnë mbi xhepat e konsumatorëve shqiptar. Specialistët shprehen se tregu i importeve dhe shitjeve me shumicë dhe pakicë janë nën trysninë e situatës monopol që përfaqësohet nga përqendrimi i disa operatorëve me fuqi të ndjeshme në tregun shqiptar. Specialistët shtojnë se monopolizimi i këtij tregu bën që çmimet e nën produkteve, cilësia dhe standardet e tyre janë faktorët kryesorë që dëmtojnë rënd interesin publik dhe të privat. Megjithëse çmimet pësojnë luhatje në bursat ndërkombëtare, çuditërisht në Shqipëri nuk bien, por vetëm pësojnë mbritje, edhe pse instancat shtetërore janë në dieni të plotë të manipulimeve dhe abuzimeve që shkaktojnë këto operatorë, asnjëherë nuk janë marrë masë ligjore. Në tregu shqiptar të karburanteve prej shumë kohësh vërehen fenomene të cilat kanë ndikime negative te konsumatorët përfundimtar, të cilët janë përdorësit e automjeteve dhe impiantet industriale. Kjo gjendje vjen si shkak i situatës monopol të përcaktuar nga një pjesëmarrje e kufizuar e subjekteve të tregtimit me shumicë dhe të importuesve, të cilët kanë edhe një zhvillim vertikal në tregun e pakicës. Kjo ka bërë që çmimet për një kohë të gjatë që ndrojnë konstante, pavarësisht nga luhati dhe tregu ndërkombëtar, i cili është burimi kryesor i furnizimit të tregut shqiptar, ndërkohë dhe korelacioni midis çmimit dhe cilësisë së karburanteve stonon në tregun shqiptar. Situata prej kohësh monitorohet prej autoriteteve përgjegjëse të shtetit shqiptar, por asnjëherë fenomenet negative nuk kanë gjetur zgjidhje. Rasti më i fundit ku institucionet shtetërore heshtin përpara fakteve korruptive është raporti i drejtorisë së metrologjisë, raporti i cili megjithse konstatoi shkelje, asnjëherë nuk u bë publik. Kreu i Inukut i bashkisë Ksamil është vënë në hetim pasi i akuzohet për mosveprim të abuzimeve të konstatuara. Ndërkaq që ish kreu i inspektoratit ndërtimor në qytetin e Elbasanit është dërguar për gjykim në gjykatën e Elbasanit në akuzën e shpërdorimit të detyrës. Vorbulla kundër ndërtimeve pa leje ka vënë në hetim kreun e Inukut të bashkisë së Ksamilit pasi akuzohet për mosveprim të abuzimeve të konstatuara. Prokuroria e Sarandës ka deklaruar se ai është akuzuar pasi nuk ka vepruar në momentin kur është ngritur një platformë hekuri mbi shkëmbind në bregdetin e Ksamilit. Edhe pronarët e objektit janë vënë në hetim nga ana e prokurorisë, ndërkohë që gjykata e Sarandës ka dhënë masën e sigurisë detyrim paraqitje për këtë shtetas. Ndërkaq, ish kreu inspektoratit ndërtimor në Elbasan është dërguar për gjykim në gjykatën e Elbasanit nën akuzën e shpërdorimit të detyrës. Ndërkaq, nga ana tjetër, policia e Vlorës ka bërë të ditur se ka nisur procedimi penal për 12 punonjës të inspektoratit ndërtimor të Vlorës, të cilët akuzohen për mosbatim të ligjit kundër ndërtimeve pa leje.
Vion beteja e fotove me anë të cilave kryeministri Rama përshkruan gjendjen e institucioneve të qeverisë Berisha. Këtë herë ka qenë Ministria e Brendshme e përzgjedhur nga Rama për t'i treguar publikut nëpërmjet fotove mjedise të këtij dikasteri. Vion beteja e fotove me anë të cilave kryeministri Rama përshkruan gjendjen e institucioneve të qeverisë Berisha. Këtë herë ka qenë Ministria e Brendshme përzgjedhur nga Rama për t'i treguar publikut nëpërmjet fotove mjedise të këtij dikasteri. Përveç kryeministrisë, shprehet Rama ka katandisje më të mëdha siç është Ministria e Brendshme. Nëpërmjet faqes së tij të internetit kryeministri Rama shkruan: "Ka edhe ende më keq se ç'është katandisur kryeministria. Mjafton të shohësh këtë shembull mjedise të ministrisë që supozohet të jenë shëmbulltyra e rregullit, disiplinës, pastërtisë." Albumi postuar nga vetë Rama me pamjet e Ministrisë së Brendshme përmban 30 foto të cilat përshkruajnë ambientet brenda dhe jashtë këtij institucioni. Ish kryeministri Berisha ka komentuar agjendën e kryeministrit Rama në New York. Nëpërmjet faqes së tij në Facebook, Berisha akuzon Ramën për shpërdorim të parave të taksapaguesve me ndryshimet që po i bëhen kryeministrisë. Berisha shkruan se Rama nisi rilindje në Tiranë me rindërtimin e zyrave të tij dhe e vazhdon me promovimin në New York të kullës që ka me Fidel Yllin. Pra zyrat e kryeministrisë dhe kulla e tij me Fidelin ishin dy çështjet më të rëndësishme të javës së parë të agjendës së Ramës brenda dhe jashtë vendit. Kryeministri dhe ministrat, shkruan Berisha, kur është nevojshme bëjnë investime në mjediset e punës, por kur i shkatrojnë vetë zyrat për t'i rindërtuar pa prokurime, dëshmojnë se duan thjesht të mbushin xhepat. Lëm pas zhvillimet politike për të vijuar e me të tjera informacione, në fakt do të zhvendosemi në jug të vendit, aty ku rikthehet sërish në gjykatën e Korçës skandali 61 pikturave të vjedhura nga Galeria Arteve Gurima dhe 27 prej të cilave i përkisnin piktorit të popullit Van Gjush Shmio. Seanca ka vazhduar me pyetje në dëshmitarës së thirur nga prokuroria Mimoza Balli, punojnëse e galerisë në dëshmin e saj. Ajo ka deklaruar se Dzenga është përgjegjësi kryes për humbjen e pikturave. Rikthehet sërish në gjykatën e Korçës skandali i 61 pikturave të vjedhura nga Galeria e Arteve Guri i Madhi, 27 prej të cilave i përkasin piktorit të popullit Van Gjush Shmio. Seanca ka vazhduar me pyetjen e dëshmitarës së thirrur nga prokuroria, Mimoza Balli, punonjëse e galerisë. Në dëshminë e saj, ajo deklaroi se Dzenga ka përgjegjësi për vjedhjen e pikturave, ndërsa i akuzuari reagoi duke thënë se dëshmitarja po gënjente. Nuk e ka bërë inventar fizik, asnjëherë. E dyta që thotë kjo kam proces verbalin që më ka dorëzuar mua. A ju zotëria, gjenë në 2000, e kishte vetë, 196, nuk e di unë që ka bërë inventar. Kjo të ashtë, atje figuroj vetë munë, a ju s'figuron pare. Si sot ajo kanë qenë kësu, kanë qenë asu, ajo s'di asgjë. Në këtë seancë kanë munguar dy dëshmitar të tjerë, Angjullush Minaj dhe Kristo Ktona, por ndërsa i pari ka paraqitur një raport mjekësor në sekretarinë e gjykatës. Ktona nuk ka justifikuar mungesën e tij. Kjo ka qenë edhe arsyeja që gjykata ka vendosur që në seancën e ardhshme Ktona të thirret forcerisht. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa ka prezantuar gjendjen e vështirë financiare në të cilën ndodhet qendra spitalore universitare Nën Teresa, duke deklaruar një borxh prej 22 milion dollarësh. Megjithatë, ai premtoi se për të vështirësive do të rregullohet edhe problemi i barnave në spitale. Ministria e Shëndetësisë duket se është vendosur të zbatojë masterplanin për largimin e objekteve jo spitalore nga qendra spitalore universitare Nën Teresa në kryeqytet. Sikurse kishte premtuar në fillim të punës së tij, ministri i Shëndetësisë Ilir Besha ka deklaruar fillimin e zbatimit të tij si një ndër prioritetet e punës së kësaj ministrie. Sipas ministrit të Shëndetësisë, ky vendim është marrë në funksion të lehtësimit të punës së mjekëve që punojnë në këto ambiente. Ne jemi të vendosur dhe po punojmë intensivisht që nga dita e parë për të mundësuar furnizim të domosdoshëm me materiale mjekësore dhe barna në të gjitha shërbimet bazë dhe jetike të QSUT-së. QSUT-ja ka një gjendje financiare të vështirë dhe vetëm 22 milion dollar i ka QSUT-ja. Do punojmë paralelisht për të vijuar me furnizimin e domosdoshëm dhe të bërë një plan brenda planit të qeverisë për të shlyer në vijimsi detyrimet e prapambetura. Ministri i Shëndetësisë u zotua se do t'i jap zgjidhje edhe mungesës së medikamenteve në qendrat spitalore, një shqetësim i ngritur për një kohë të gjatë në media. Sipas ministrit, me gjithë borxhet në të cilat sipas tij është zhytur qendra spitalore, kjo situatë duhet të marrë zgjidhje ndonse nuk jepet një afat për zgjidhjen përfundimtare të tij. Zbatimi konkret të planit të masave që kemi ndërmarrë në bashkëpunim me drejtorinë e QSUT-së për të shtiruar mjediset e QSUT-së në funksion të
shëndetit të smurve dhe të lejimit të bluzave të bardha të ushtrojnë detyrat e tyre. Për lirimin e hapsirave, ministri ka kërkuar mirëkuptimin e personave që ushtrojnë aktivitetin e tyre në ambientet e QSU-s. Të radhës janë lajmet nga bota, ngjarja trunditse në Nairobi të Kenjas, përveç vrasjeve dhe orëve të merruese të pegmarjes, dolën në pa edhe aktet heroike që mundën të shpëtojnë dhjetra të tjerë. Një ish antar i forcave speciale britanike, SAS, vlerësohet si një nga heronjt e ngjarjes së rënd. Ushtari po pinte kafe në qendrën tregtare, kur ajo u sulmua nga terroristët britanik. Ngjarja tronditëse në Nairobi të Kenjas, përveç vrasjeve dhe orëve të merruese të pengmarjes, dolën në pah edhe aktet heroike që mundën të shpëtojnë dhjetra të tjerë. Një ish antar i forcave speciale britanike, SAS, vlerësohet si një nga heronjt e ngjarjes së rënd. Ushtari po pinte kafe në qendrën tregtare kur ajo u sulmua nga terroristët islamik. Mendohet se ai ka arritur të shpëtojë të paktën 100 jetë njerëzish. Ai është fotografuar me pistoletën në brez duke ndihmuar dy gra për të dalë nga kompleksi. Pavarësisht krismave të armëve, ai u kthye disa herë brenda në godinë. Emri i tij nuk bëhet i ditur për arsye sigurie, forcat speciale britanike stërviten rregullisht jashtë Kenjas dhe janë përfshirë shpesh në operacione të tilla. Por Britania ka pasur edhe një hero të vogël në qendrën tregtare të masakrës, mes dhjetra personave që mbetën të bllokuar brenda qendrës tregtare. Westgate në Nairobi të Kenjas ishte edhe një familje britanike e përbërë nga tre persona: nëna Amber, vajza 6 vjeçare Amelia dhe voglushi i saj 4 vjeçar hero Elliot. Me një qetësi të habishme, 4 vjeçari vendosur përballë një prej terroristëve të armatosur që pak më parë i kishte plagosur të ëmën në këmbë, i kundërvihet atij duke i bërtitur: "Ti je një njerëz shumë i keq." Në mënyrë të pavesueshme agresore që siç duket kuptonte anglisht, i vendosur përballë voglushit nuk tërheq këmbën e armës, por u afron dy fëmijëve nga një çokoladë dhe më pas i le të lirë, së bashku me nënën e tyre. Ky ishte një fat i madh për këtë familje, pasi sulmi ndaj qendrës tregtare u mori jetën 65 personave dhe plagosi mbi 170 të tjerë. Nisin më 1 tetor 2013 aplikimet për lotarinë e re amerikane 2014-2015. Njoftimi për këtë është bërë nëpërmjet faqes në Facebook nga ambasadës amerikane në Tiranë, e cila bën të qartë se afati përfundimtar për aplikimet është data 2 nëntor 2013. Me këtë rast ambasada paralajmëron qytetarët shqiptarë të cilët do të aplikojnë për këtë lotari që të kenë kujdes nga mashtrimet pasi aplikimi është falas. Nisi në datën 1 tetor 2013 në orën 12 të mesditës aplikimet për lotarinë e re amerikane për vitin 2014-2015. Njoftimi është bërë publik nëpërmjet faqes së Facebookut të ambasadës amerikane në Tiranë, e cila bën të qartë se afati përfundimtar për aplikimet është data 2 nëntor, përsëri ora 12 të mesditës. Me këtë rast ambasada paralajmëron qytetarët shqiptar, të cilët do të aplikojnë në këtë lotari, që të kenë kujdes nga mashtrimet pasi aplikimi është falas dhe mund të bëhet online. Ambasada amerikane nënvizon gjithashtu se qytetarët duhet të kenë kujdes nga emailet mashtruese që tregojnë mënyrë aplikimi për lotarinë amerikane. Lotaria e vizave është një program i cili ka sjellë në Amerikë qindra mijëra emigrant. Çdo vit përmes lotarisë, Departamenti Amerikan i Shtetit jep 50.000 viza për t'u bërë banori i përhershëm, pra për të marrë kartën jeshile siç njihet ndryshe. Aplikantët për lotarinë e vizave duhet të kenë diplomën e shkollës së mesme ose të paktën 2 vjet punë në një fushë, e cila kërkon të paktën 2 vjet trajnim. Megjithëse në Shtetet e Bashkuara programi i lotarisë së vizave ka qenë gjithmonë burim debatesh, ai është jashtëzakonisht popullor në vende të ndryshme të botës. Për lotarinë e vitit të kaluar pati më shumë se 6.4 milion aplikime, shumica nga Afrika dhe nga Azia. Dhe së fundmi ndjekim një material të përgatitur mbi tendencat e modës dhe ngjyrat për vjeshtë 2013 dhe pranverë 2014. Në këtë plag vjeshtë të gjithë jemi përkushtuar të dim se cilat janë tendencat e prezentuara nga stilistët më të mirë botror për veshjet që të mund të bëjmë zjevjen e duhur. Për femrat, stilistët propozojnë ngjyrat e ndezura, si rozë e gjelbërt së bashku me të gjitha nuancat e saj, por nuk mbetet pas as bluja e mrekullueshme, e cila këtë vit mendohet se do të konsiderohet si ngjyra e vitit. Garderobës tuaj nuk duhet t'i mungojë as ngjyra e kuqe. Një ndër industritë më të mëdha dhe më me ndikim në botën e modës, siç është Dolce & Gabbana, ka ideuar për sezonin pranverë-vjeshtë 2014 një përzierje veshjesh ku dominon ngjyra e artë, frutin e bajames në procesin e lulëzimit dhe shumë moneda që dekorojnë veshjet dhe aksesorët, duke filluar nga këpucët, vathët dhe ripat. Ndërsa meshkujt në këtë fillim vjeshte do të mund të ndjehen më të sigurt nëse veshin ngjyra me tone të errta si kafe, të verdhë, të lehtë, gri e ftohtë. Këto ngjyra i bën meshkujt të duken në formë edhe më perfekte. Gjithsesi duhet të tregohemi të kujdesshëm në përzgjedhjen e ngjyrave, pasi ato ndikojnë edhe në humorin tonë të ditës. Për të patur një ndjesi pozitive, stilistët këshillojnë sfumaturat e së verdhës, të portokallis, duke guxuar deri tek e kuqja.
Zonja dhe zotrin, kemi mbërritur këtu në fund të këtij edicioni lajmesh. Ndërsa unë kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al ku mund të na ndiqni për trejat më fundit. Ne ju falenderojmë për vëmendjen. Tu ndajmë bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.